Mirë mqesë të ndurar mirë se vini në Jure Një Zëllbenja. Zërria Amerikës ka zbuluar të tjera detaje nga hetimi i ish zyrtarit të lartë të kundër zbulimit të FBI, Charles McConical, arestuar të shtunën nga autoritetet amerikane. A i pritë të dalë gjatë ditës së sot me para gjukatës në Washington. Charles McConical ka punuar në sektorin e kundër zbulimit të FBI, dërisa u largua nga FBI në shtator të vitit 2018 dhe ndër të tjera mbulonte edhe Shqiprin e Bosnia-Herzegovinën. Aja akuzohet se ka marrë 225.000 dolar nga një ish në punës i shërbimit sekret të Shqipëris dhe ka zhvilluar një sër takimesh me biznesmene politikanë në Shqipëri, Kosovë dhe Bosnje, por pa i raportuar ato si pas regullave. Si pas akt padis, lidhjet e ti kërësore me Shqiprin janë bajtur për mes ishë zyrtarit shqiptar të shërbimeve sekrete që në akt akuz identifikohet si personi me inicialin A. Akt padia e bërë publike dje nga gjukata në Washington nuk e identifikon më të i personi na, por në bazë të një njoftimi tjetër të shtypit Amerikan në shtator të vitit e kaluar, ku njoftoj se ishtë zyrtari fbi vbjajt me konikol ishte në nëhetim portali Business Insider, boton kopje të një dokumentit të jurisë së madhe ku në listën e atyre që do të tireshin për të dëshmuar, figuron të edhe shteta si Agron Neiza, shqiptaro Amerikan që dekada të shkuara ka punuar për shërbimet inteligente të Shqipërisë. Personi dytë nga Shqipëria i lidhur me ish zyrtajnë e FBI të identifikohet në akt padi si personi B, i cili ishte një shtetas shqiptari punësuar nga një konglomeratë kinesë energjia. Personi B shërbente si një kështetari o zyrtari, kërë të Shqipëris, i cili kishte një logari e-maili dhe pasaport zyrtare të qeverisë shqiptare dhe ka qënë ish zyrtar i lartë i qeverisë shqiptare. Si pas dokumentit të akuzës, gjatë një utimi në Shqipëri në vitën 2017 me nëndë shtatori pandehuri me Konikol u takua me Kryeministrin Shqiptare Edirama me kërkes të personit A, që tashmënjet si Agroneza, Neza, a i bëritirje Kryeministrit të kishtë kujdes për të mëzën në licenca për kërkim nafte në Shqipëri një kompanije ruse Guack. Personat A dhe B kishën interesa financiare nga vendimi i qeverisë shqiptare. I pandeori me Conical i tha Kryeministrit një suvenir të FBI të në prani të personit B. Shte pa qartë se përse Kryeministri shkrua në zërja Amerikës është takuar me një zyrtar të lartë të FBI të në prani të personave privat. Si pasak të padisë, Ishte pas këti utimi në Shqipëri, në shtatorë që i pandehurin me Conical kanë bajtu një emisi të vazhdueshme me Kryeministrin Rama. Si pas akt akuzës, nga shtatori 2017 dhe në mars të 2018 me Conical dhe Kryeministri janë takuar 4 herë në Shqipëri dhe në shtetet e bashkuara. Me 5 detorë 2017, si pas akt padis, jasht një restoranti në një makin të parkuar në New York me Conical mori afro 80.000 dolar kesh nga personi A po atë vjesht, a i mori dhe dy pagesat të tjera nga i njëti person në shuma 80 dhe 65.000 dolar në rezidencen e banorit A. Mechanical i la të kuptoj personit a se para do t'ja këthente. Me 19. në i pandehuri takohet me personin B për dark dhe një dit më pas me 20. nëntor takohet me kreministrin, si pas akt padis. Me njëher pas së këthimit nga Shqipëria me 25. nëntor, nëtor, Mechanical informon prokurorin e Departamentit të Drejtsis me të cilin takoj politikanin biznesmen në Austri për një jetim të mundshëm kriminal për një shtetas Amerikan që ishte registruar për të bërë lobim për një parti që nuk ishte kërë Ministri të Ramën. Si pas akt padis, një dit më heret me Conical kishte marrë informacione për këtë lobist nga personi B. Në akt padi nuk identifikohet lobuese Amerikan dhe as partia shqiptare, por me 14 nëntor të 2017, të shkruan zëri Amerikës, lobistin Nik Muzin depozitoj në Departamentin e Drejtsis dokumentën bja aktivitetin lobuese për logaritë të partisë demokratike, i cili më pas është bërë subjekt hetimin në Shqipëri. Nakt akt pa dinda i Mekonikl për se në djetor të vitet 2017, a jështë takuar në Washington me personin A dhe zyrtar të qeveris shqiptare dhe më pas në New York me personin A dhe Kryeministrin Rama. Me 4 janar të 2018, si pas akt akuzës Mekonikl, mori informacione për lobistin Amerikan nga personi A dhe të nesër me një dërgoj informacioni një agenti tjetër të zyrës FBI të në New York. Me 22 të dujanara mori përsëri informacion nga personi a për lobistin dhe a dërgoj një vartës. personi a si pas akuzës e kishtë e marë informacioni nga zyra e Kryeministrit të Shqipërisë. Si pas akt padis me 26 shkur 2018, zyra e FBI në New York hap zyrtarisht jetime të përqëndruar të klubisti Amerikanë me kërkes dhe në nuzimin e zotit me Conical. Më pas, personi A u identifikua si burim kofidencial në mbështetit të hetimit. Personi A i ka ofruar informacion e zyrës e FBI në New York gjatë këti hetimi, Po si pas akt padis, Më pas, personi bëndi moj në organizimin e një takimi me së zyrës e FBI në New York dhe dëshmitarve në Europë duke paguar mes të tjera është për shpenzimet e uthtimit të dëshmitarve. Akpadia tjetër është ndaj zyrtarit të lartë të FBI-të, ka lidhje me ndihmën për oligarkun rusë në shkelit të sankciona amerikane. Aktiviteti ti në favor të miliarderit rusë është zhvilluar pasi si ishte larguar nga FBI. Aja akuzohet se ka bashkëpunuar me një ishtë diplomat rusë që tashmë punon të si përkësues për miliarderin rusë. Nëse akuzat vërtetohen da ishë zyrtarit FBI-t, parashikohet të ketë një dënim rreth 80 vite burgë.